أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Lavdi dhe falënderimi I takan vetëm Allahut, Zotit e gjitha botëve, Atij cili fal, mëshiruesit, mëshirbërësit, salavatet, selamet, paqja, bekimi dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ma të dashurin e Tij dhe ma të dashurin ton, Muhammedin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, mbi familjen e Tij të pastër dhe fisnike dhe mbi çdo besimtar dhe besimtare prej ditës krijimit deri ditën e gjykimit. Amin. Nderuara nana dhe motra, dashur vllazër, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, bekimi, begatit e Zotit qofshin mbi gjithë ne. Mram, fillon dhe folëm për faljen e Zotit. Folëm për mendimin e njeriut. Folëm fakt për sistemin e damjes së Ramazanit. Dhe kena folë fakt që Rexhepi, Shabani dhe Ramazani janë fakt lidhur. Dhe nëse përgatitemi për Ramazan gjatë muajit Rexhep, po ashtu dhe muajin Shaban, atëherë do të shijojmë frutat shpirtërore të muajit Ramazan. Njëri prej frutave më kryesore të Ramazanit është patjetër pendimi, istikfari dhe falja e gjitha mëkateve të cilat I ka bërë njeriu. Sepse Ramazani shikonin na vjen një herë në jetë. 11 muaj ndoshta ne patjetër që nuk e kena këtë takvallek, nuk e kena këtë vetdije, nuk e kena këtë bukuri, këtë mëshirë të cilën e kena gjatë këtij muaji. Për atë punë, ky muaj në fakt është muaji I detoksikimit shpirtëror. Ky është muaji kur neve në fakt lirohemi. Ky është muaji I hapjes së horizontit tonë. Ky është muaji I çdo fëmijës. Ashtu që në fakt ky muaj është muaj I cili neve mund ta ndryshojë jetën patjetër. Çdo kujt për neve. Edhe neve ndoshta që jena në xhami, që mundohemi që të jemi besimtar të vërtet, edhe neve ndoshta na ndryshohet jeta në këtë muaj. Selemo tyne tjerëve të cilët nuk janë aq fort të lidhur me xhamin. Ashtu që unë sante me izin të Zotit do të flas pak për pendimin, për teuben, për istikfarin, në prizmën e disa ajeteve kuranor dhe disa haditheve të pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, të shohim se sa I gëzohet Allahu xhaleshanuhu pendimit ton, sa I gëzohet Allahu xhaleshanuhu kthimit ton tek ai dhe të natyra jonë primordiale, si kena thënë ram. Dhe në fakt, sa na fal neve Zoti. A mujt neve me të vërtet, apo a don Zoti, apo nëse doni, a ka dëshirë Zoti që neve me na fal çdo mëkat apo jo? Allahu xhaleshanuhu thot në Kur'an, në ajetin e 8 të surës Tahrim, يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يغفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم
wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Sallallahu alaihi. O ju besimtar, o ju që besoni, o ju të cilve ju ka hy drita e besimit në zemër. Kthehuni tek Allahu, pëndohuni Allahut me një pendim të sinqert. Tubu ila Allahi taubatan nasuha. Pse thekson Allahu xhaleshanuhu pendimin e sinqert? Sepse pendimi i sinqert i ka disa sharte. Neve ndoshta i pendohemi Allahu xhaleshanuhu dikujt, por pendimi jon nuk është i sinqert. Pendimi i sinqert i ka disa kushte. Njëri prej kushteve është që ju mi pa gabimin e vetë. Apo ne mi pa gabimin e vetë. Ky është kushti i parë. Që mi pa të atë nëtësine me katit, nëtësine gjinahit. Dhe me ditë që çdo gjina, sada i vogël që na duhet, që na duket, në fakt ai është i madh. Pse? Sepse ai i cili na kthyr gjithmonë se çka bëj, mallnia ti nuk ka fund. Zoti xhaleshanu. Ashtu që mëkatet duhet me kthyr në aspektin e Zotit. Çdo mëkat ndaj Zotit është i madh. Pse? Sepse Zoti është i madh. Mëkati sada i vogël që duket, në fakt është i madh. Sepse e prishim atë natyrën të cilën na ka dhënë Allahu xhaleshanu. E prishim atë nëtësinë e tij me të cilën ai na ka dhuruar. E dyta është që të vendosim me zemër që nuk do të kthehemi këtij mëkatit kurrë. Më munduhet që kur mos më kthyen atë mëkat. Çfarë nda mëkati që kjo? Ky është pendimi i sinqert. Se jo veç ne thojmë astaghfirullah e vazhdojmë mas 1 minutit me bajt një ajtë në gjatë. Kjo nuk ishtë pendimi i sinqert. Berat më Allahu xhaleshanu na thotë, kthehuni tek Allahu apo pendoheni me pendim të sinqert. Që Allahu juve t'ju falje mëkatet dhe të hyni në xhennet. Përmes cilit do të rrjedhin lumejt, ditën kur nuk do të turproje Allahu xhaleshanuhu pejgamberin e vet, Muhammedin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Me thonë, as ummetin e tij Allahu xhaleshanuhu atë ditë nuk do të turproje. Walladhina amanu ma'ahu. Dhe Allahu gjithashtu nuk do të turproje ato të cilët kanë besuar së bashku me të. Nuruhum yas'a bayna aydihim. Ata do të kanë një dritë, një nur, si thojmë ne, do të kanë një dritë, cila do të ecje para tyre dhe në anën e djathtë të tyre. Dhe ato, pejgamberi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, dhe ato të cilët kanë besuar së bashku me të do të thojnë: O Zot, na fal neve prap, ata kërkojnë falje prej Allahu xhaleshanu. Jenë kthyer tek ai, por prap kërkojnë falje. Sepse ndoshta kthimi jonë nuk është 100% i vërtetë. Waghfir lana wa atmim lana nurana. Këtë dritë që kemi ne, këtë nur që kemi, o Zot, përsose. Bane tamam. Bane të plot. Ja me kene ashtu dritë pak. Se edhe ne ka njëri i gënezim dritat, por në fakt nuk shifemi mirë. Në duhet dikush mi nëzë dhe i dritë ma, që më ba dritë e përsosur. Edhe këtash për kamerë, nuk shihet mirë në kamerë, pa e nësë këtë dritë nërë. Ashtu edhe besimtari lutë Allahu xhaleshanu që gjithmonë drita ti me kënë gjithmonë ma e fort dhe me kënë drita ti e përsosur. Dhe ajeti, fundi e ajetit ishtë inneke ala kulli shay'in qadir. Kur besimtarët lypin prej Allahut një gjë, që thojnë atë? O Zot, ti mosh mi bësh çdo gjë.
bane edhe këtë. Ma plësa edhe këtë dëshirë. Shikoni sa ajet kjo ajet është një ajet cili këndohet gjithmonë për shembull para se bimi istikfare, ishte mirë mi lexu këtë ajet. Ja ejuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Po dhe shkaq. Muj me edhe deri në fund, po edhe ka që shkaq. Pas sa është bukur me ra istikfare. Këna thënë që pejgamberi ka ra prej 70 deri 100 herë në ditë. Ka në disa transmetime. Allahu xhallahu në Kur'an thot, në surën Bekare në ajetin 42. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Shikoni tash sa pjesa e ajetit e shkurt, po sa shumë domethënëse. Më të vërtet, Allahu xhallahu është ai i cili i don ato të cilët i pendohen Allahu xhallahu, ato të cilët kërkojnë falje në fakt Allahu xhallahu. Dhe i don ato që i pastrohen. Shikoni, në të njëjtin ajet, në të njëjtin vend janë të lidhur pastrimi shpirtëror është i parë. Sepse istikfari apo kërkimi i faljes për Allahu xhallahu, kjo është pastrim shpirtëror. Njësoj shpirti jon, njësoj si trupi jon. Allahu xhallahu na ka dhënë trupin që mi panës që edhe shpirti jon në fakt i ka të njëjtat ligje. Çfarë më thon kjo? Më thon që trupi jot hanta shaharën iftarin. Po harë iftar ndoshta unë s'kisha mujt me foltos. Më thon trupi jon i ka të ligje. S'muj pa s'muj pa pi. Pa pije. Njështu edhe shpirti jon da he, dhe da pije. Pija e shpirtit është Kur'ani, është përmendja e Zotit, është namazi, janë veprat e mira. Po njësoj, si trupi jon normal që nuk muj marrë mu falë, nuk muj mu afrua Zotit, nuk muj mira Zotit në sejdë, pa marrë abdes, pa u pastru. Njëjtat ligje i ka edhe trupi, i ka edhe shpirti. Nuk mujmë me hy në afërsinë e Zotit, pa kërku falje ti. Për atë punë ishte e mira, ishte edhe sunet mujmë me thonë që para çdo ibadetit, cilin e bajmë, ishte e mira që me kërku s'farit, me kërku falje prej Allahut. Me thonë istaghfirullah. Para se të bojmë çdo vepër e mirë. Pse? Që mu pastru një, shpirti jon mu pastru që me mujt mi sheju atë rahmetin e Zotit, atë mëshirën e tij dhe afërsinë e tij. Ndoshta e kena edhe sunet mas namazit, me thonë astaghfirullah. Pse? Napim selam, nërën e djatë, nërën e matë, dhe pasaj thojmë 3 herë astaghfirullah. Pse? Nëse kena pas dhe nga vim, sepse kena kënë të i folë me krijuesin tonë, me Allahu xhallahu, fuqi plot. Ndoshta nëse një sekundë, një pjesë të kohës, nuk e kena pas vëmendjen plot aty, që me na falë Zoti. Sepse tu e ditë se para kuj kena kenë. Nëse na ka humbë vëmendje për sa dhe kohë shkurt, t'ja lypim istighfar Allahu xhallahu. Mi pas vëmendje në namaz i shumë e vështirë. Neve ndoshta na bëhet që kena mrit diçka që e kena vëmendjen plot, por unë pju flas për eksperiencën time, edhe me kaq sa di dhe sa kam lezu, kjo është s'ka gjë më vështirë se kjo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka thënë njëra sahabëve, kush më fal 2 rekate, pa mendu në kur gjë tjetër përpos Zotit, përpos atyre gjanave të cilët ishte i fol, ishte i thanë, ishte i bate spi Zotit, do t'ja jap gjyben tem. Ashabët tani në trem, ishte që Hazreti Ali. Radiallahu anhu, i ka falë 2 rekate. Dhe vjen e pyet pejgamberi, të i thjesh, Ali thot, a e plotësove atë që the? Thot, po pejgamberi, e plotësove, thot, vetëm për pak më shtaj. Qa? Thot, ka funë i namazit, pak para selamit, merrin në mend, ama ne pak zezën, ama ne atë pjeshilen. Edhe e prisha. Do më thonë si kur ashabët ma të afër tek pejgamberi dhe te Zoti s'ken mujt këtë gjami mi majt, s'pa mujt mas ne.
por duhet më mundu. Duhet me punu me drejtim. Nuk do të zgjas shumë, sepse vendimi ishte aq shumë i gjanë. Unë edhe mbrëmë edhe sante kam përgatit edhe 3-4 hadithe edhe 3-4 ajete, por shko shumë me shkurt që mi thënë të gjitha. Por vetëm pikry me një hadith kutsi në fakt, më thonë kjo ishtë fjala e Zotit cila ka ardhur përmes gojës e pejgamberit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, si një shpresë e madhe për çdo njeri. Qoftë ai ma shumë xhamia, ma pak xhami, qoftë ai ma shumë i lidhur me Zotin apo ma pak. Allahu xhallahu ka thënë, unë e shtrij, apo Allahu e shtrij në dorën e tij natën për t'ia pranuar gabimtarit të ditës. Domethënë, ai që i bën gabim e ditës, Allahu xhallahu atij, nëse kërkon falje, ja fal natën. Nëse robi bën gabim e natën, Allahu xhallahu e ka dorën e shtrimur për pendim gjatë ditës. Dhe kja ka me vazhdua kështu deri ditën e Kiametit. E lutim Allahun xhallahu që na bëjë për atyre të cilët i kthehemi atij, se më të vërtet njeriu është një krijesë e veçantë, një krijesë cila mund me qenë më e lartë se meleku dhe më e ulë se shejtani, por inshallah Allahu xhallahu na ndihmon në këtë muaj dhe mos ti muajit që të marrim pastrimin ton si atë trupor ashtu edhe shpirtëror. Inshallah edhe nëse bëjmë ndaj gabim, kthehemi sa më shpejt tek Allahu xhallahu, ai na pranoje pendimin ton, faljet tona dhe gjitha ibadetet të cilët i bëjmë gjatë këtij muaji, dhe inshallah që do të vazhdojmë të bëjmë edhe pas këtij muajit. Amin, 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 bi rahmetike ya arhamar rahimin. Billahi al-Fatiha.